Rreth 51.000 turistë vendase të huaj vizituan Kalajën Rozafa në Shkodër gjatë periudhës janar-dhjetor 2021. Kalaja e Rozafës, një vend atraktiv ku historia, arkitektura, peizazhi fantastik ndërthurën në mënyrë perfekte, po mahnit gjithnjë më shumë vizitorët. Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore Shkodër ka ndarë shifrat në rritje të numrit të turistëve gjatë vitit 2021. 51.215 vizitorë vizituan Kalajën Rozafa gjatë periudhës janar-dhjetor 2021, ose 20.000 vizitorë më shumë se gjatë së njëjtës periudhë të 2020-s. Faleminderit çdo turisti vendase të huaj që zgjodhi Kalajën Rozafa si një ndër sitet kulturore më të preferuara të itinerarit turistik Shkodër përgjatë vitit 2021, duke shënuar kështu një ecuri pozitive këto 12 muaj, reflektuar në rritje të konsiderueshme të numrit të turistëve krahasuar me vitin pandemik 2020. Thekson kështu Drejtoria Rajonale Trashëgimisë Kulturore Shkodër. Shkodra është një nga qytetet me trashëgimin më të pasur kulturore, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon. Rikualifikimi i Kalajës Rozafatit përmes ndriçimit, një investim i Ministrisë së Kulturës, e ka kthyer atë në një atraksion turistik të vizitueshëm për turistët vendas dhe të huaj edhe në mbrëmje. Kalaja e Rozafës është monumenti historik më antik. Në muret rrethuese të Kalajës dallohen qartë ndërtime të katër periudhave: Balsheve shekulli 14, zotrimi i Venecianit shekullit 15, pushtimi Osmani shekullit 16-17 dhe Bushadive shekullit 18-19. E ndërtuar gjatë mbretërisë ilire, përfaqësohet nga një legjendë që tregon mbajtjen e një premtimi të besës legjendare. Yeah, pull up in a roadster SV, yeah. Buckets overweight getting